frikë mund të themi se kafja është ndër më të përdorurat në vendin tonë, por do të ishte mirë që shpeshherë ta zëvendësonit me salepin e ngrohtë. Ka vlera të shumta. Salepi përgatitet nga zhardhokët e orkideve të egra, të cilat gjenden edhe në vendin tonë. Lahen, zien, thahen, më pas shtypen derisa bëhen pluhur, e duke i dhënë kështu atë aromën specifike dhe të veçantë. Salepi shijon më shumë kur pihet insekt, kryesisht në periudha kur prekemi nga të ftohtët, gripi, kolla apo edhe bronkiti. Edhe është një pije mjaft popullore në të gjithë botën. Është shumë e thjeshtë për t'u përgatitur, qumështi zihet bashkë me sheqerin dhe më pas i hidhet pluri i famshëm i orkides që ndryshe mbran edhe emrin salep. Pluri i saj përmban disa mikroorganizma si polisakaride apo bastorina, që kur bien në kontakt me lëngun e nxehtë trashë një lloj si mielli i misrit. Kur lëngu të arrit trashësinë e një pureje, hidhet në filxhan e shërbehet sipër me kanell. Salepi është një burim i çmuar vlera shëndetësore. Është njohur ndryshe edhe si energjia botanike. Është një ndër pijet më të preferuara, jo vetëm për shije dhe aromën, por edhe për vlerat shëndetësore. Ndihmon në parandalimin e bronkitit dhe kollës, forcon zemrën, rrit nivelet e energjisë. Për më tepër, besohet se salepi ndihmon edhe për të lehtësuar një sër problemesh të aparatit tretës. Për të përgatitur në shtëpi është shumë e thjeshtë. Përbërësit janë një lugë gjelle me plur salepi, dy gota qumësht, sheqer sipas dëshirës edhe kanell. Hidhni përbërësit në një enë dhe përzieni në temperaturë të ulët për rreth 10 minuta derisa e gjithë masa të trashet. Përdorimet e tij janë të shumta. Gjithashtu ekspertët thonë se salepi kënaq shpirtin, mendjen, madje këshillohet të përdoret edhe për të luftuar varësinë ndaj alkoolit.